motrën. Nale makinën, nale, o qifsha rob, ty edhe ty shi ke mrena. Nale makinën, o qifsha, qifsha motrën. Pse i ko qifsha rob, nale makinën aty ku je, o qifsha rob. Nale makinën, ta qifsha motrën pjell. Nale makinën aty ku je, mos ik se do qi motrën pjell, o qifsha rob. O ta qifsha familjen, ty edhe ta që nga mrapa. Nale makinën, o robshim, pse ik, o qifsha motrën. Nale, nale makinën, se do qi motrën pjell, nale makinën. Nale makinën, o ta qifsha të fisin pjell. Nale ta qifsha rasën, pse ik, o qifsha motrën. Nale makinën, o qifsha motrën, nale, nale. Nale makinën që ty ku të qifsha rob. Nale makinën se do qi rob, do ta marrë jetën ty, do qi motrën. Nale makinën mos ik, o qifsha rob. Nale se do qi motrën pjell, o qifsha familjen. O ta shkërdhefsha fisin. Nale pse ik, o qifsha motra. Të ma krujti. Nale makinën, nale. Nale makinën, o pjell motrën, nale. Nale ta qifsha familjen. Nale ti qifsha rob ty dhe ty që kenë makinë. Nale o qifsha rob, se se nale makinën. Nale qifsha motrën, nale makinën. Nale ta qifsha familjen. I gjujtë, nale, nale makinën se do të qi rob. Nale makinën o shkërdhefsha fisin, nale. Nale se do të qi rob, do të shkel familjen o pjell motrën. Nale makinën o rob qim, se se nale o qifsha rob. Do vi në Shqipëri, do të qi motrën pjell o rob qim. Do bëm kamikaz, do t'i qi rob ty ata që të mbështesin. Do ta qi familjen, o qifsha motrën. Nale makinën, o ti qifsha rob, nale makinën. Nale o qifsha rob pjell. Nale makinën se do të shkërdhej motrën pjell, do ta qi familjen, o rob qim. Do ta qi familjen, o rob qim. Nale makinën se do t'i shkërdhej rob. Angjove krisma, o qifsha familjen. Nale makinën se do të shkërdhej, do t'i nale makinën se do të shkërdhej, do t'i qi këtë që kem lushtje. Sa të mërdhefsha fisin pjell. Nale makinën o qifsha rob. O rob shim lushnje. Nale makinën mër ti qifsha rob. Ku i ke ato gangstera se të brojnë o qifsha fisin. O pjell rob. O do nisë për Shqipëri, unë do të qi rob tëre. O do nisë për Shqipëri e ka për të qi mo. O qifsha rob. O qifsha fisin. O do nisë për Shqipëri e du u qi rob tëre. Du u vras, du u qi mo. Do ja u heki famën, du u qi rob, du u shprish pashëllërine. Do u qi. Fisin. Nale makinën mër t'i shkërdhefsha rob. Mër ta qifsha racën. Po nale pra makinën, o pjell rob. A je gangster ti mër të qifsha lushnjaren. Hale mër si i ke mrapa mër të qinë rob mër. O kanë me të shem pukjon dhe kanë me të qi rob. Kanë me t'i shkërdhy rob. Qim lushe më qifsha fisi. Ku u bane ti gangster më qifsha rob pjell. Ku dole ti gangster më qifsha rob mër kamajer. O qifsha rob dhe djetë shit. Shajt qina u bane ti gangster. Dera qifsha rob të dhe jena për durs. Dhe që ka me të qi rob për shumë shpejt. Shumë shpejt mër pjell mo dhe ka me t'i qi rob të dhe herë parupit. Edhe herë parupit ka me t'i qi rob ty ma e men. O gres do ta qi familjen pjell. Dira dhe herë. O Dilo qifsha rob, do lushnjar, pjell robsh. O ta qifsha familjen, dil pra ku janë ata gangsterat, se të kanë marrë për sipër. Dilo ro qifsha rob, dilo qifsha familjen. Dilo qifsha rob në pjell. Ti se desh me dhënë asaj në gojë, dili herë jep jam gojë. Dili herë se do ta qi familjen, do t'i qi rob. Unë ja qi rob ato që rrinë me ty që të rrethojnë. Unë ja u qi tan rob të shtëpisë. Unë jam bes Brukselit, ju qi tan rob të shtëpisë. A kupton, unë s'kam çka me hup, unë kam për t'ju qi familjen në pjell. Dilo qifsha rob nale makinën. Dilo nale makinën se qi rob, ta je gangster, o pjell rob. A je gangster, se unë qi rob në pjell. O pjell motra, gangsteri nal makinën, unë qi rob. Unë ta qi rob ty aty që janë makinë, o rob qim. Unë ju qi rob vi, është njerëz mrena në lushnje, o kar. Mrena në lushnje bam kamikaz ju qi tan rob. Ju shkërdhej që aty maja dera shtëpisë. O pjell rob, shu bane ti gangster. Unë qi rob të rrëtkaj. Del nale makinën aty, edhe thuj, a ky jam se qi rob në pjell. Ta shkërdhej familjen o rrëtkaj. Ja u qi rob në pjell, që jeni në makinë që aty, ja u qi rob, u ba ty ore pjella robsha. Me dal ju mes dorësit, unë ju shkërdhej rob der. O rob qima, jo që ti rrejmë këtë një stefis. Ne ta qim pjellin e modh. Nxirri ato rob qimat që të majnë nga mrapa. Pse sonale e qifsha rob. Pse sonale o pjell robsh. O ta qifsha familjen, o të shkërdhefsha rëp. Dil pra nalu qifsha rëp, thuj janë filan ven. Dil nalu o qifsha rëp. O ta qifsha familjen, ku bërë ti mërë pidh rëp slushnje, o qifsha rëp, o ba gresa gangster që e majnë vajtë si vari gangster, gres pidh rëp, që më po ta qifisin o kar, unë vi ta qifisin midis lushnje, n'Durrës nuk ke shansë, o pidh motër, o qifsha rëp, ti n'Durrës s'ke shansët me hym Durrës, o motër qim, kush do që tjetë ai gangsteri, ai bole shuli, unë ta qim motër, mrena në Durrës, a kupton, ti shkërdherëp të hedhi ty, e me gjithë ato që kenë makinë të hedhin në humnerë, të qim, kush është ai pidh motër që të frojnë ty, unë ta qi familjen, o gres, unë ta qi familjen, që kjo pra jam unë Gjema Luka, o pidh motër, prej puke se ti qi rëp në pidh, të bëj a kupton me hes me shpejtësinë e erës, o rëp qim, prej frikës, o qifsha rëp, të bëj mos me ashkel kamën freno, o rëp qim, unë jam që ky Gjema Luka, unë ti qi tan rëp, o rëp qim, e kam për ti qi, o pidh rëp, shumë shpejt, o motër qim, do i qi motrën pidh o kar, do i ve këtë në dispozicion, ty do ta qi familjen, sa do të rrejt me, të ka qi rëp, të ka rrent ajet, ta ka fut shkopa bejsbolli kres, e ki shku të këtë bë denoncim polici, për po kjo s'ke shanset me bële shula, në mes Tiranës, mes Europës, ku dush i Shqipëni se fisin, ty edhe ato që t'njekin kam rapa ty, a more vesh ore, pidh rëp slushnje, o më dërqim, o rëp shkërdhim, unë del tek pull, o rëp qim, ti edhe në makinë s'mu nalesh, o rëp qim, edhe me njerëz mrapa, mos ju thuj njerëz, hajde më nga mrapa, hajde më nga parë, se ne të qim rëp edhe me njerëz, a more vesh ore, qifsha rëp, o rëp qim, o laluc, o pidh motra, në TikTok edhe si në jetën reale, jau qi rëp, jau qi motrat, dole në njoni ta marrë për sipër se na shajti, dole në i bole shul, edhe thoj hajde se të mbrojnë, se jau qi ta në rëp të shtëpisë. A more vesh, sa ma mërzit jeta ju qifsha rëp, ma mërzit jeta nuk pa du ma vetën time, du me shku që ti në burg me gjithë qetësim, jau qi pak rëp. A more të vesh, s'më ka ecë fare në jetë, du me jau shkërdhyt ta në rëp të shtëpisë. A kupton kush është një karder që dele ma për sipër çto varikaristat se kanë hapë sytë në TikTok. A do një mu morë me mu, hajde se shkojmë në burg, unë ju qifsha rëp në pjell. Masaj një mamën apo laka laka pidha ropsha. Jo unë dal tu, jo dal atje se ne jo qim rëp të shtëpisë. A more të vesh, ore pidha ropsha, rëp qima, mbrakit lushnjar mu, rëp qimin, atë pidh rëp shlep, atë laluc. O akar, gangsterat lushnjarët i kena për burgje. I kena për burgje, janë pidha nona, karderat, o njetë. Ato kanë vraj, kanë qi rëp. Jo si Gresa, ka pas qitë shalqina, a kupton dhe kamajer, pidh rëpsh, si i bo, i bo shërbim stresit, edhe tjerëve gangsterave. Nuk është gangster e shoku, gangsterat lushnjarët janë për burgje, a kupton kanë të përjetshëm, e me vite në për burgje, more të veshe. Pa nej, more vesh, ti qita në rëp të shtëpisë, kur të doje kari, le takim me mu, o të qifsha rëp. I ka quna tani, hajt. Të shtëpisë, kur të doje kari, le takim me mu, o të qifsha.